Ne kemi nxjerr këtu në Why Not produktet e RVB Lab, si për shembull fondatinat, kremrat e fytyrës, po kësaj radhe do të fokusohemi tek Liquid Lipstick nga RVB Lab. Diego de la Palma Milano është një artist i vërtet, përveç se make-up artist, sepse mendon vërtet për femrat, sepse e veçanta e këtij Liquid Lipstick është se nuk lë shenja. Ti mund të lyesh buzët me të, pas pak minutash kur është i tharë komplet buzëkuqi, ja ok, mund të dalësh, mund të puthësh, mund të ushqesh, dhe nuk fshihet dhe nuk lë as gjurmë. Unë do e tregoj tani për kënaqësinë të gjithëve, nuanca që unë kam vënë në buzë në këto momente, është pikërisht ky Liquid Lipstick. Can you see, guys? Shife sa ngjyrë bukur, se unë jam shumë e fiksuar me të kuqe. Ju e dini shumë mirë, red is my logo, e kam thënë gjithmonë. Vetëm një detaj që ta kem parasysh të gjitha zonja dhe zonjushat, momentin kur të aplikoni buzëkuqin e RVB Lab Liquid Lipstick Matte, duhet keni parasysh që ta lyeni fytyrën me pudër të thatë, gjithashtu edhe buzës, t'i vini pudër të thatë, dhe pastaj mund të aplikoni Liquid Lipstick, ta lini të thajt për pak sekonda dhe voila! Po të shikosh, as mua nuk më la shenjë. RVB Lab nga Diego de la Palma Milano e gjeni në çdo farmaci, sepse është produkt farmaceutik, po mbi gjitha kozmetika profesionale. Dhe ndërkohë, në ekran keni të shënuara të gjitha adresat, rrjetet sociale, numër telefoni ku mund të kontaktoni për të pyetur për gjithçka që do doni të dini më shumë si informacion dhe janë që të gjithë si staf në dispozicionin tuaj. Faleminderit shumë RVB Lab, faleminderit shumë Diego de la Palma Milano. I love it.